Mirëmbrëma, jemi sërish bashk, këtë herë me një tjetër personazh për të folur rreth një tjetër çështje mjaft të rëndësishme dhe sigurisht përfaqësojnë zona të caktuara. Këtë herë kemi vendosur që të ftuarin ton ta marrim nga një zonë shumë pranë Pogradecit, por që kanë një lidhje shumë të afërt me njëra tjetrën në kulturë, në tradita, por sigurisht në shumë raste edhe në lidhje farefisnore dhe krushqie. Kam të ftuar një muzikant i cili për shumë vite me radhë ka arritur që të përcjell muzikën e bukur të zonës së vet, folklorin mbi të gjitha, por së fundmi të krijojnë dhe një le themi konakun rajcar për ta përcjell të lloj tradite, këto rite, këto doke, këto zakone tek brezat e rinj, tek ai brez i cili më shumë është i dhënë sot pas teknologjisë dhe her pasere humbet ato traditat që do të duhet i trashëgojë nga të parët e tyre. Mirëmbrëma zotit Destan Myftari. Mirëmbrëma. Faleminderit që pranuat ftesën për të ardhur. Faleminderit ju për ftesën që na bëtë. Kënaqësi të kem në studio dy fish sepse ju jeni nga zona ime, jemi të dy rajcar tashmë në studio. Presi ishim përbashkët. Përshëndetje. Faleminderit për ftesën. Destan, për të të njohur gjithë ata që janë duke na ndjekur, kush është Destan Myftari dhe ku ka lindur? Unë jam Destan Myftari, kam lindur në Rajcë Sutaj. Vini? Nga një familje e varfër normale, me tradita, me zakone, me doke, si gjithë rajcarët. Vimi nga një familje që e ka dashë, ka pas pasion për arti, për këndën, për gjërat e bukura tradicionale. Nga familja juaj, kishte dikush tjetër që merri me muzikë? Gjyshi apo babai juaj? Po, babai tim i ka pasur në fillit, ka qenë instrumentist shumë i mirë, tashmë ndjerë. Edhe xhaxhallarët e mi kanë pas kënduar, kanë pas talent për kënduar, kanë pas zëra të bukura, por tani nuk jetojnë. Një damar geni tjetër pasaj kam nga nëna, sepse nëna ime është mbes në zonën e Gramshit. Gjithë cilën Gramshotët shqyën për muzikë, për muzikë, për këngë, për këngë tradicionale. Nuk kam dëgjuar në njërë si këndojnë Gramshotët, këndojnë bukur? Këndojnë shumë bukur. Në më thënë, këto këngët me iso, apo jo? Po, këndojnë shumë bukur. Se flasim për këto lloj këngë. Këndojnë shumë bukur. Nëna juaj besoi që kur bënit këto gëzimet familjare, si që quanim ne kur ishim më dojnë, ziafetet e ndryshme dhe që bëheshin, këndon të gjithmonë, apo jo? Këndon të dhe imbëdhe me shumë fanatizm, këndon të bukur. Dhe shoqërin gratë, me isa? Normale që po, kënda ajon tradicionale rajcare, normale që ka bukurin e vetë, kënda ajon rajcare është trezërqe e grave. Që do të thotë, ti e rritur, veshi juaj është mësuar me muzikën qyse i vogël, kur e ke pasur ti vetë kontaktin e parë me muzikën, me instrumentat më pas për të arritu këtu kujesën? Unë si muzikant, fillimet e para të mija, di kam qenë moshën 5 vjeç e gjurë, kisha talent. Kjo talent normali që u zbulua ke profesor tanë, i njeri profesor Musa Alili. Ajo është profesori pare që ka zbulua të në të kunë. Pasaj, rastësi që jemi ndodhën e si komshi duke patur hafër instrumentist egyptian, që i kemi pas komshi, ata që vëllojnë gëzimit të ndryshme familjare, plus që ishin instrumentist të zonës tonë, ku trajtojshin për dasman, për gëzimit të ndryshme familjare. Edhe aty kemi marrë, dhe më thonë, një orit e parë se që ishte tradita rajcare, bukuria e vadhe rajcare, se rajca është një zonë me valët të shkëllqyra, burosh. Valët e grash të shkëllqyra. Kënë grash tradicionale shumë të bukura, që trajtojnë me tre zëra. Ka valët kënduara burosh, ka valët kënduara grash. Unë mund të theme plëtgoj që valët e rajtës janë një simfoni më vete. Pa tjetër, fakti që sot një në gjithë Shqipërinë dhe po thuaj se në çdo lloj aktiviteti është e pranishme. Unë mund të themë që valli e rajcës, po flasë me shumë kompetencë. Është valli e rajcës, sepse shumë i thonë valli e librazhit. Në disa vënda ku e shofë të prezentohet, dhe më thëmë valli e librazhit, por është e rajcës. Ajo është valli e rajcës. Vallet e rajcës. Ka disa. Mbretërishat e valli e rajcare. Në rajcë mund të gjesh një folklor të larmishëm të pa fundëm. Kur nuk ka fundë.
burimi i valleve tradicionale lajcare nuk ka fund. Është pamundur dhe ne vetë mendohemi, çuditemi sa kemi grumuar, mirë po gradualisht normal. Domo sa grumo, sa gjend dhe sa ka akoma për gjetur. Shumë ka doke ka zakone të pafundme. E kuptoj. Çfarë bëre në fillim? Morë ato mësimet e para nga komshinët e tu egjiptian, fillove të bish daulles apo në një instrument tjetër? Sepse për gjithë ato cilët e din që që na shohin, je një instrumentist. Nëse më lejoni, patjetër. Do të tregoj një detaj të vogël. Ne po flasim për destanin, kështu që duam historitë bukura dhe të destanit. Pasi në rajt ato vite të fëmijërisë time të hershme, ishte instrumenti i cyleve, i daulleve. Duke i parë ne se për çfarë ishte ndërtuar ky instrument, edhe unë ditë për ditësh duke grëmuar në ato fëmijëria e hershme time, duke grëmuar, marrë një gjë një pagure ujë të kohës italisë, një gromadë gursh, edhe mora dhe e preva ashtu si pas asaj mendjes time. Pagure kam pasur një formë kështu apo kishte më të gjata? Po, pjesa e hingës ishte e përshtashme me cyrlen. Edhe e preva në ato momente vinë gjagja i madh, edhe më shikon çfarë po bën, thotë. Po i thash do bëj një pizg cyrle, se kështu i thashëm ne fëmijëshim. Mund të kemi qenë atë kohë, mund të kemi qenë rreth 10 vjeç, 11 vjeç. Edhe më thotë i prerë, po të duhesh ta të mësosh klarineta, tha, jo pizgën, tha. Pizga, tha, është një instrument që ne kemi tradicional, tha, tani, po ju një instrument e të rinjë. Edhe iku, tha, zhe rrugë. Unë atë moment e lasha, tha. Edhe, ky është një detaj, një fjallë që më ka ngelë memorje timet. Pastaj ti vazhdove, do më thënë, shpike një cyle artizanale në këtë rast, dhe ti vazhdove tek instrumenti i, ose tek instrumentat me frymë. Në ato vite, rrëdhe vite 72, rrëdhe vite 72, këtu në Pogradec ishte hapur një kurs, i cili i drejton në instrumentin e klarinetës, luën dhe një Jashar Nazifi, një instrumentist shumë një. Jashar, e shumë një orë në Pogradec. Shumë një orë, dhe vërtet ai ka që unë e kam një personalisht atë njeri. Pra ti e në zënës i Jashar Nazifit? Jo, unë vija e takoja, sepse në dushe kalama, se s'kishte, ishte munges, në qanë e në kishte, ishte për mundur. Edhe pata një personalisht një, a ishte një burë zotni edhe një muzikant shumë talentuar. E vërtet. Edhe ai kishte prodhuar, si inovator që ishte, kishte prodhuar instrumentin e klarinetës. Dhe jo të këtyre cilësie që janë sot, fjallarin, e kupton, por e kishte deri diku një klarinetë me 13 qelë, se e thoshin. Edhe në atë kohë, kooperativa tonë kështë marrë 2 copë nga ato, edhe unë duhet e ke marrë dhe mund të kemë qenë rrëth moshës 14 vjeqë. E ka marrë në kooperativë këtë instrument. Klarinetër? Po, klarinetër. Mirë po ishte, në pafundësi ishte mungesa totale e kalamave, pjesave që ishte më kryesorja në instrument. Nuk ishte. Për këtë një ndimes veçantë Mikil Gjëzhëllar në Elbasan, gradualisht më futa rrugës së klarinetës deri në vitet 78. Në vitin 78, 4.7.7.7 ka qenë kryeshtar. Tani, si e me mushkërin? Nuk ndija, si ndija, sepse nuk kam abuzuar. Se ti bjesh klarinetës gjithjetës. Unë nuk kam abuzuar. Du t'kesh mushkërit fort, apo jo? Kjetë drejt, por vetë ashtu është. Por unë nuk kam abuzuar, ashtë me alkohol, ashtë me cigare, sidomos. Sa vite të bënë që i bje tani këti instrumenti? 24 vjetë. 24 vjetë. Dhe i ke besoj mushkërit si një djaliri. Absolutisht, nuk ndija, absolutisht, si një djaliri. Tani, Destan, më them në fillim që gjyshja, gjyshi, babaj, pra ke një familje cila përgjithsisht është marrë me muzikë. Mendonë se ti shkove drejt klarinetës ose drejt muzikës, sepse peqet, mund bësh e diçka tjetër Destani? Kishte një pasion tjetër, por që dore ka muzika? Hobi im ishte vetë instrument i klarinetës. Tani, normale që nuk mund tjetër është vetë me muzikë. Kjo është e pa diskutushme, sepse kemi ndërtuar dhe familje, por ky ka qënë pasionim. Tu ke qënë i fokusuar. Nuk kishte gjë tjetër që ty të tërhishte. Ky ka qënë pasionim. Kur kam ikur shtatë, si që thash, ati kam shkuar një repart special i Ministrisë së Mbrojtjes, ku ati ishin instrumentat pa fund. Kishte shumë instrumenta. Ata kam pas bandë që atëherë? Logikisht? Po, ishte bandë, kështu ishte në të kohë, po. Edhe, aji nën oficeri që ishte i kulturës, i bunon të kulturë në Batalionë e Sigurimit,
që një burë shumë I lartur me këtyre me mbjemër Birko dhe ata ishin familje artistash a I më dha një ndihmë shumë të madhe në instrument sepse aty do më thonë ti perfekcionove edhe mënyrën se si I bje klarinetës po, po edhe mas dy viteve që jam liruar kam vazhduar rrugën e artit pa undalër sepse dhe sistemi atjil kishte shtëpi kulture po, është e vërtet në kanë qënë më shumë të angazhuar dhe të organizuar atëherë edhe pasi arriti profesionimi instrumentet klarinetës kishte gëzime të ndryshme familjare që mërë një pjesë po që mërë një pjesë qëfar emri ka marrë Destani nga gëzimet familjare kam përshtypi që Destani nuk njëhet vetëm në rajtës Apo jo, Destani shkon përtej kufirit drejt Maqedonisë Veriu, shkon përtej Shqipëris mes me mbaset dhe në verit Shqipëris dhe sigurisht e nga Juglindja I rralë herë, apo jo? Unë gjatë periudës së sistemit komunist, si shtash, kemi qënë të ingrenuar në kampënuarja 2 vjetë të shpitë kulturës në Sutaj, pas të më kamar minjera e Pishkashit, sepse kishte 5 sektor të minjerës, ku kryshin të dhe zhjelosh aktivitet të ndryshme. Edhe ishën të ispallës kulture, por kisha një pik. Se në Rajsutaj ka pasur shpi kulture? Rajsutaj ka pasur shpi kulture. Në qa vëndje ka pasur? E ka pasur kur gjamija sot. A të kur gjamija sot? Ka pasur shpi në kulturës? Shpi e kulturës. Nuk është më? Jo, normale që ja. Pse nuk është më? U prisht. Ta ne u prishëm ndryshuan gjërat, sistemi demokratikë së legjërat tjera të mira. Edhe Unë kam dhe dy djemë, kam një familje shumë. Pa shkuar të këtë djemë, ajo që pëthoja është ku e njohin Destanin? Kjo është historia, do më thëmë, idea. Nuk të njohin vetëm në Rajtës. Kam shtymit se të njohin, pëthoja se në shdo zonë të Shqipëris. Arti ti, një gazetar dhe vetë I artist, të pjesë artit futëshe dhe ti, ekranit të bëndë një kushin një jetë. Por që të arishtë dhe të ekranit do të një punë. Pa tjetër, dhe sakrificë me gjitha. Duhet sakrificë, duhet një punë, duhet dhe shpezime, sepse sot është këtë një tregu dhe gjithë kallë në të gjithë. Por, kemi pas edhe miqë tanë të fort, si Ndriçim Musaj, që nga vitet 2011, sepse edhe ekranët të folkët nuk ka pas shumë, ka të vetë në folkë plusi si televizor. Ashtu, edhe në vitin e 2000... Folk Plus I shumë vonë, se këtu ku përjapim intervjistën ne, është shumë herës e sa Folk Plus I dilte shumë vonë. Sot qëtata kanë qënë që në të tetën. Po, frybëzimi I madhe, bethonë, që ka qënë të mundë vetëm nga, se baza është folklori e rajtësarë. Unë mendoj se... Kishtë bot material? Material të pafundë dhe folklori e rajtësarë është është një thesar dhe një pasuri e pa qmuar mund të them që Rajca është Konaku Rajcar është një universitet në vete ku nga Konaku Rajcar është mësuar shumë gjëra që të vejnë kemi mësuar shumë gjëra dhe kohë që neve rritim të dalim muzikanë në përdasma nuk kemi lënë familje në Rajtës, I Johës, për të fjallë njëre, për dhe për zonë tjera, ku nuk kemi futën për familje. Me gëzimet e tyre, dhe kjo është shumë interesante, që shkosh pra në tyre me gëzime, kjo është gjëja më e bukur që mund të ndohë. Gjëja shumë të bukura, mirë po, aty ishte I gjëja bukur, sepse aty mësoje shumë, aty mësoje tradit, mësoje folklor tradicional, burimor, një cilës sot nuk e gjenë. Nuk e gjenë, Ati, dhe Rajca është... E gjenë, besojnë ato familje ku kanë I të moshuar shumë të madhen mosh, që janë shumë fanatike për këtë pjesë dhe qëndrojnë aty për ta bërë. Po, dhe kjo është një shkollë më vete. Kjo është një shkollë më vete, mendoj se arti është parca një kombi. Destan, ti po e trashgon këtë muzikën, do më thëtë nuk e ndërmënd që ta ndërpresin në njërë familja më vëtari pjesën e muzikës. Kam djale Matharianin e është punon muzikant në Athinë është. Ashtu instrumentisë shumë I mirë, shumë mirë. Kulluon klarinetën dhe edhe saksofonin. Shumë I mirë si muzikant. Kam djale tjetër që ka marruar Akademinë e Arteve. Roberti, a I punon Tiranë, punon me këngëtarë më të njërë,
si Fifi në një datë tarifën. Me këngëtarët më në zënë moment. Më në zënë momentit në Shqipëri. Shumë mirë. Kështu që kanë ecur shumë mirë djem. Vetëm dy djem ke. Po dy djem. Vajzë nuk. Po nuk arrit. Vajzët e babait, domethënë, nuk arrit dot. E kuptoj. Shiko, më pëlqen fakti se ti e përmendë pak më përpara, përmendë Konakun Rrajcar, i cili sigurisht që ka një pasuri shumë të madhe në vetvete. Por duket se fakti që po humbiste dal nga dal, kjo tradita, këto doke, këto zakonet, ju lini një ide goxha interesante, mjaft interesante, se nëse më shef profesor Kopi dhe më thot hiqe fjallën goxha, mjaft interesante, për cilë një aktivitet si që është Konaku Rrajcar. Regjia do të na mundsoj dhe disa pamje, tek se ti do të më tregosh, si erdhi ideja e këti Konaku? Duke patur këtë burim të madh, tradicional, folklorik, burim o Rrajcar, ku Rrajca ka përfaqësuar në vite, edhe po gradecin, deri në vitin 1958, Rrajca ka qenë pjesë e rrethit të Pogradecit. Pa tjetër, me kufirin e vjetër, edhe, dhe në Qukës. Për fatë të mirë, Pogradeci është përfaqësuar në vitin 1929, në stadiumin Qemal Stefan Tiran, me valtare nga Rrajca, si Kasem Aliri, me bashorten, Gjelo Quku me bashorten, Ahmet Quku me bashorten, Daud Beqo me bashorten, Kasem Alili me bashorten, Azem Qolaku me bashorten. Ta janë të parët valtarë që kanë luajtur në festivalin e vitit 1929 në stadiumin Gjeval Stavak. E di që t'jap të drejtë kur thua që po harrohet, sepse ti përmendë dy veta me emrin tim dhe unë nuk i njoh. Ti nuk e faj, sepse ti nga djali i vogël shkoj në shkollë. Do të kisha mësuar diçka më shumë për këtë pjesë. Po do mësoj se tani nuk mund të bëj me ty. Kalojmë te koncerti. Tani ideja lini kështu për koncertin. Për sa i përket Rrajcarëve, e kanë gjak traditën. Të valle të ndryshme që zhvillohen në Rrajcë. Edhe ishin përfaqësues deri të rrethit librash për festivale të ndryshme brenda vendit edhe jashtë vendit. Në linë ideja që ne, këtë ansambl, me këta valtarë profesionistë, bura dhe gra, që janë, pse të mos jetë në Rrajcë, ku të përfaqësojnë në Rrajcën, se janë mbi të Rrajcës, edhe kur janë mbi të Rrajcës, pse të mos jetë në Rrajcë. Edhe kjo më shumë njëri u organizua, janë kryerë dy evente, këtila, për jadë njënë për të tretin, ku Rrajca të një tani ka javën i mori statunet e shëqatës. Pra, keni futur të shmëni rrugët, cila sigurisht nuk ndalet më. Konaku, që është të jetë tje, që jemi duke parë në pamje, besoj që du të ketë për masa shumë herë dhe më të mdha në të ardhmen, shumë interesante janë veshjet të cilat janë autoktone, besoj të zonës, daullet, cylja që ti përmend pak më përpara, pra, sepse me tradit nuk fryhet me klarinet, por me cyle, apo jo? Instrumenti cyles dhe lodrat është instrumenti bazë i traditës folklorike rrajcare. Është instrumenti bazë. Klarineta si instrument dhe fisharmonika si instrument në Rrajcë ka hyrë rreth viteve 72-73. Pasi u mbaruan kurset e para Bejashar Nazifin për Gradecë, edhe dy instrumentistë aty. Ka qenë Indjeri Sherif Beqo, edhe Indjeri Zini Aliri. Sa e vështirë është të bësh një konak si e i? Është shumë vështirë. Si konaku i Rrajcës, qëfar duhet kesh njërë para? Të organizosh një konak, një event të kësaj natyre, vëtjet është një vështirë. Nëse nuk ke sponsor të sponsorizoj. Parat njërë janë e para, por mbi gjitha duhet baza materiale, lëndë e parë, që janë njerëzit që dinë këtësejnë, këndojnë dhe që duan traditën. Po. Kostumografia, do të gërmosh për se shfar ti duke. Kuj keni siguruar veshjet, apo i kishe se cili vetë ata që marrin pjesë në Konak? Në Rrajcë ka familje që kanë. Që e punojnë? Shumë populore. Që e punojnë? Që e punojnë, nuk diskutojnë. Një ndërto është dhe bashkëshortja e uajtë, që ne e përshëndesim. Po, është bashkëshortja e ime që me qëndisjen e kostume populore. Me qëndisjen dhe me qepjen e këtyre robëve. Gjë cilën dhe ajo është artë më vete. Dhe po thuj se shdo familje në Rrajcë e gëzon me shumë respekt kostumin populore të nusës, apo vajzës, apo grave rrajcarë, sepse dhe kostumin populore rrajcarë
është i ndarë në, në mosha ndryshme. Po, është i përdorë dhe nga zona jo, nga zona jo, këte nga Pogaredesi, Rodokale, po, po, hajde më tutje, po, derin, Lim, Rodokali, ve, dasmat po, janë me, po, me, me ato veshë. Rodokali është gati një tradit me rajsa. Mm-hmm. Pra, fakti që ju e përmendët në fillim që dikur Ufiri ka qenë dhe Rajca ka qenë pjesë e Pogaredesit të madh të atëherë. Shoqja aty ka dhe të moshuar, besoj që një pjesë e tyre jam profesionist një jetë të tërë pas vallës dhe unë shpresoj që në të ardhmen të kemi mundësi të japim zë në këtë emision aty atje, që ti, me të cilë ti bashkëpunon dhe organizon një event të tillë. Po, ata valltarë që shikon aty. Ata janë të gjithë valltarë profesionistë. Që kanë marrë pjesë? Kanë marrë pjesë në gjitha eventet që është zhvilluar në Shqipëri dhe jashtë vendit, si në Francë, Turqi, Greqi, e shkëshumë vendet tjera që këta kanë marrë pjesë të valtarë. Këta e valtarë profesionistë. Tani që libi në Shqirmeve, ta të rashëgojmë breza folklore që ne diskutojmë. Qëfar ndodhën me breza të ri? Ashtë një qike vështirë, sepse... Ashtë një qike vështirë, sepse... Fëmit janë sot të moshës 14 vjeç. Mm-hmm. Nëna e tyre i bie që tjetë 35-37. Nga vitet 2005 dhe mbrapa nuk zhvillohet asnjë lloj dasme në shtëpi. Që do të thotë? Nuk bën më dasme në shtëpi? Jo, që do të thotë? Bën lokal. Lokal. Që do të thotë? Kur largohesh nga i das familjare që ajo i rri strikt doke dhe zakoneve që kemi neve. Pa tjetër. E kupton? Nuk mund të luash, s'mund t'i thuash një nëne, apo një zonje, në lokal që këndoj një këngë tradicionale ti. Nuk ndodh, është pa mund. Që thotë që ky fëmijë nuk e ka dëgjuar tjellë mëse si këndon. As gjyshen jo, edhe është vështirë. Po ne po bëjmë të pamundrën. Që ta kthejmë. Që ta kthejmë, sepse me të filluar rregullisht tani me problemet e shoqatës, me ndër kemi bërë Besoj që në përdasma vazhdon të vishet ato veshët popullore grave që bëhet ajo valli tradicional. A i dhëndri vazhdon të ruhet aty në shesh? Bëhen ato këngët dhe ajo vallja me daule? Në disa familje. Në disa familje. Në fshat sidomos. Se këto qytet që kanë hyrë tek kjo pjesa e modernes nuk besoj se bëjnë. Artin e disish muhabeti, Rajca mund të thash edhe pari nuk e bën muhabet. Është një simfoni muhabet. Ajo i ka të lidhur gjërat. Unë, për shumë që jam instrumentist, kur bëshet dikur në i dasmë, që bëshet në shpi, ajo është e lidhur muzika, edhe kur ndërrohet orkestra, nga i konak, mm-hmm. Te konaku tjetër, to. Ka një muzikë tjetër që dhe dikur ku e të gjodhë që lakë, po da, ta në ndërrohet orkestra, po i nga konaku te konaku tjetër. Po shku nga burat e gratë, apo anasjeltës? Në lamë, ku që vidhohet në lamë, që vidhohet rruja dhëmët, ka këtë të bugra. Nismu dhe ndërro. Më përqen një valle që dikush krushku i parë ose nuk e merë shamin ato peshqirin në dorë. A ish babajtim. Është me të ndaluar kështu. A ish babajtim aty. Daloni moment këndon, është dhe me të kënduar dhe me të kërcyrë. Shumë interesante. A të valle shumë të bura. Berberi që ruan berë. Të valle që tradicionale që luan në lëmë. Sot manushaqe me shëndetë. Tani, ti këtë konakun e Rajcës, dy herë është bërë? Dy herë. E ke bërë në vëndet të mbyllura. Ke ndërmën të anëzirësht në një skenë natyrore, e cila, për shumë, nëse ti do të asilje në Pogaredesi dhe të bërë në Odeon, është një vënd ku ti mu të ullën 1500 njerëz për të parë. Dhe kështu në këtë loj forme, ti e përhape dhe më shumë jahonë në saj. Për këtë vit që jemi në vazhdim, mund të filloj tani provat, besoj nga muani, në prill. Apo ta bësh në qendër të Prenjasit, apo në qendër të Rajcës, apo nuk e di, diçka tjetër. Që ti dikoj për shtatë që edhe mua më intereson të bëhet jashtë bile të jetë këtë një më gjerë. Pikërisht, nuk marrin pjesë në grupe artistike nga të ftuar, nga qytete të tjera. Pse jo të ketë një këngëtar me emër që vin aty sepse kur është një këngëtar me emër të tjerë, dhe më shumë njerëz. Më shumë. Dhe stan ku ke udhëtuar fal zanatit tënd? Ku e ke shfaqur pak a shumë atë se çfarë ofron Shqipëria apo edhe Bezona brenda dhe jashtë vendit. Keni qenë jashtë me koncerte, keni qenë pjesë e grupeve artistike. Brenda vendit nuk diskutoj që kemi qenë shumë vende, por kam marr pjesë në disa koncerte në Greqi, në Athinë dhe në Dhramë. Në Maqedoni. Po. Këto janë vendet që un kam Ke një bashkëpunëtor shumë të mirë, të cilin ne nuk e bëm pjesë të
panelit, por që ai të jep një dorë shumë të mirë edhe me pjesën e klipeve. Qimi, po, Ledi Production. Studio Ledi Production ka qenë një shtys, një mbështetje fuqishme. Për mua si shok, si mik. Pra pikës pare është shok, është mik, pasaj vjen si bashkëpunëtor. Ne i thamë fjalët që ekrani është mbështetje. Ai ka investuar shumë për të bërë më të bukur e mundshme. Qoftë për mua, qoftë për cilin do që paraqitet e studio tia. Ky ka studio për audio, edhe për klipe, edhe jam një njohës për këta. Dhe Stan, gjithë këto që ne i përmëndëm, doke, tradita, zakone, tjera, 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 a i realisht i kanë dhënë zonës tonë, unë po them zonës tonë, se fund fare, unë jam nga Rajca, unë prindrit i kam akoma në Rajca, unë vi shumë shpesh në Rajca, unë e dua shumë Rajcën, unë nuk e di, por do të mundohemi që të bëjmë edhe më shumë gjëra për atë zonë që ta promovojmë dhe realisht të nxjerrim gjërat më të mira që ajo zonë ka. A i ka dhënë një emër shumë të mirë kësaj zone në rang kombëtar, po pse edhe ndërkombëtar? Unë jam munduar që të japë maksimumin e mundshëm. Edhe duke patur parasysh sepse folklori është identitet. Pra ky folklor, a i ka ngritur Rajcën në një shkallë, besoj shumë herë më të lartë. I ka ngritur vlerat në maksimum. Rajcë me këngët e bukura, me vallët e bukura, me kostumografinë e bukur, që cilën i ka dhënë një identitet. Që mund të dalloj shumë qartë, shumë lehtë. Kjo është Rajca, unë jam nga Rajca. Unë jam nga Rajca, unë e dua vetën tim. Unë e dua Rajcën. Edhe nesër pasjensër, le të përmendëm, se ne s'do jemi patjetër. Se vendysim. Mjetë të përmendim i njëzëmën se kuj ka bërë këta, po keq që ka bërë, po keq bre, ama një të fut për keq. Po ti ke bërë muzikën, unë kam bërë një emision me ty, që një të ashojnë shumë njërës dhe tjerë, dhe të thonë që shkoj, jam bërë një saj gjyra për ta sjellë. Të thuët që nga ishte njërë, ose ishte kuj ka bërë këta. Ka dhenë, ka vënë një tullë të pjeta kulturore, artistike e kësa e zonë. Apo diku shtite që shkruan. Po fakt, ajo kënga sot e 2000 vjetë më parë në thrasin e Rajcarë, që ju keni bërë me skifteret temin. Ajo është kërcet edhe sot shumë në përtasma. Ajo është bërë, është i kënë hit. Pa, është shumë e vërtet. Dhe veshët popullore që janë shfaqë, është shumë interesant. Nuk e di se regjia mund të ma gjej, e gjeni, besoj në YouTube, nëse mund të na i shkarkoni dhe në e vendosti më pas. Nuk e di. Por ajo kënga është këtuara nga skifteret temi, është realizuar në vitin 2011, në tektor të vitit 2011, ajo i ka vënë vullën, mund të bëhen këngë shumë të bukurat të tjera. Si ka titullin? Kolash Dasme Rajcarë. Kolash Dasme Rajcarë. Aty është muzika Robin Miftari, si instrumentist ka pëqenë. Djali ju e? Po, djali im. Êshtë një ndërkëngët më të njohurat, paktin e cila realisht i ka dhënë një imaj shumë. E mbyllëm i fjallë të vetë, në thashtë që ajo i ka dhënë vullën. Të tjera mund të bëhen sa të duhe, sepse ne kemi të shqitë dhe të tjera. Por ajo është ajo që i vuri vullën dhe s'ke që afet ma. Kuptoj. Pse jo mund të ndjekin pak me pak sekuenca në pjesën e dytë, kur të themi pas pak pas hapsirës publicitare, do të kemi një koment të disa prej fotove që ne ka vënë në dispozicion dhe Stani, që ndroni aty, këthemi vetëm pas pak. Këthemi në pjesën e dytë të emisionit, vazhdoj të jemi dhe Stani në studio për të diskutuar në këtë pjesë të dytë, një pjesë prej fotografive që ne kemi, të cilat sigurisht të regojnë një pjesë të jetës të dhe Stani, por gjithashtu dhe një pjesë të bashkëpunimeve të ti me artistë të ndryshëm. Shkojmë me foton e parë, cila besoj du tjetë fotoja një djali të ri, i cili me apo pa dëshirë shkon të ushtarët e erë. Qëfar viti jemi? Këtu është në vitin 1980. Ca vjeqë? 20 vjeç. 20 vjeç. 20 vjeç. Ushtria ishte me detyrim. Me detyrim, por ishte diçka e mirë sepse vinje mend thoshte populli. Ku shkon ushtar? Dhe mend dhe je i pjekur. Mbaj mend që kur njerëzit atëherë iknin ushtar bësh edhe një dark, një dark me kështu me sazë kërceni njerëzit. Bëhet më kjo gjë? Unë kam qenë ushtar këtu në batalionin e sigurimit. Diko Zegjës në kino studio të Tiranë, njëre pas special. Edhe, si që i thamë fjallë dhe përpa gjatë bisetës e fjallë bashkë, aty ka marrë një rritë. Keni marrë dhe mësime për klarinetë? Po.
Mishi s'keni shkuar në Bunavi, ose nga Mali me Gropa, se të të bëjë vrapë në dëborë. Që përbëjë në politike, së më të shkuja ti. To ziafetet kër ikë në mështarë bëllë më? Jo, pëse, nuk bëllë, shkoni në mështarë tani. Tani s'ka, nuk ka... Po deri kur ishim, bëheshin ma, po rraluan me... Po jo, dhe në atë kohë që bëheshin, po. Bëheshin me mështë. Bëheshin, tani shkoj është me dëshirë që shkoj mështarë, nuk të marrin më. Se ca kohë fillon të pëjmerin me fugonë, kështë pëjithin. Zhvillon një mështëri me pakë, shtitë me. Shumë mirë, shkoj me foton tjeder. Këtu jam në... Me skifterë. Me skifterë të jemi një aktivitet në Kavaj. Në Kavaj? Edhe djali, pa. Kjo ka që një koha periuda kur ju kishit një bashkëpunim të mirë. Jo se sot nuk e keni të mirë, por kishit një bashkëpunim shumë të mirë me Skifterin, apo jo? Pa. Kjo është vërtet është një këtëta shumë mirë. Skifteri përgjithsisht më shumë me duan në Shqipëri se sa besoj në Maqedoninë e Veriut? Po dhe është këngëtari mirë. Është dhe këngëtari mirë, ka këngë shumë të bukur. Nuk e qaflet për punën e këtia. Është këngëtari mirë. Ja, kjo është momenti videos që përmendëm pak më parë. Ky është kolazhi dasmalecar. Të gjitha veshjet që janë pas, edhe ky është djali juaj me ju. Të gjitha veshjet që janë pas, pra janë veshjet e rajcës. Tradicionale rajcare, një veshje manice, një veshje shumë e bukur. Sa vite u bë që kjo kënga doli në treg? U bën goxha vite, ha? 13 vite. 13 vjet dhe vazhdon unë dhe kur dëgjoj se çmë ngjall një ndjenjë dhe ca mornica në trup. Kjo është gjithë emocion. Hm? Gjithë emocion është. Shumë interesante. Shkën shumë e bukur. Veshjet, besoj që çdo familje rajcare ka të tilla veshje. Çdo familje rajcare mund të kenë dy tre nuse në shtëpi apo vajza i kanë në të paketuar në shtëpi. Bëhet edhe një kulaç aty, në një moment të dytë më duket. Janë ca vajza që zënë kulaç. Pjesa e parë këngës, sepse kënga thuhet se të mbejë në duar, të mbejë në brum. Mhm. Natyrisht kur flet për brumin duhet një bukë. Gjatë vallja dyshë rajcare. Po, po. Është perl. Unë nuk e kam mësuar vallën dyshë rajcare. Di që kam njerëz të mi që e kërcejnë shumë bukur. Po. Mbase kur më të ardhmen ti do kesh nervat më mësosh. Shumë rezilore, pse jo? Dhe kështu pastaj trashëgojmë dhe vallën. Okej, kalojmë nga video shkëm tek foto e radhës. Falni. E komentuam me Skifterin, shkojmë me foton tjetër. Kjo është një këngëtare nga Skapari, Dashuri Hysaj. Një këngëtare shumë mirë është dhe kjo. Qimi me... Qimi është... Me... Si quhet kjo? Si muzikant. Me instrument. Po, në instrument... Fizamonik. Kjo është djali Qimit. Edhe djali Qimit dhe së drejt rrugës me Dajrë. Dajrë është ajo, apo jo? Të është gura familje, kështë si familje. Tu jeni në... Në Orimi. Videoklip. Videoklipi O Dhëndër, O Dhëndër, i Dashuri Hysajt. Oke, vazhdojmë e tjetër? Shiko, karakteristika i jotja, gjithmon ka qënë fakti që ti gjithmon mbaje syze. E kam, unë mbaje mëndi që i vogël që ti gjithmon ke mbaje syze. Edhe kër i bje klarinit e tësë? Syze dhe një maj që nga vitet 1981. Nëse më lejon të tregoj dhe një detaj të vogël të një shatarit tim, isha duke një të në rajsa ishe lirua mështëria. Êshtë mund tjetë marsi ose prilë i 81-shit. Në gjusë të rrugë, kështë dhe në syze, një partësysë dhe trasha, edhe një ishe lartë cunë i ri, sa ishe lirua mështëria, 21 vjeqë isha. Edhe për balë me e, shfaqe një burë, pajzan me gojë, a i zbrisë u një gjitë isha. Si e i the, mjetë i si e. Më thotë, qëfar e ke këto syze dhe ti? Nuk e di që këto janë shfaqe të huaja? Ashtë të periullë. Po, edhe unë disha t'i kthej një përgjigje, por duke u madrë nga mosha që a i kishte një e dyta, edhe një nuk do t'i ngëllon dhe mira, jo. Edhe i the, po mirë, ytatë më tha këshu këshu. Tha shumë, mirë babi, ka jetuar kone, vetë në atë kohë, ashtu ka qënë. Sot ne, është nërishë, mirë të falem bedi, ka në shpi. I them t'ja, ti madhe në shpi, në darë, këta shumë këshu këshu. Lehet më betë më thamë, ose ka për shaka. Pra, ti i ke mbajtu qënë periudën e komunizmin, syzët dhe nuk i hoqë në njëherë nga... Absolutisht, jo. I ke mbajtu... Edhe shparë kur takuam dhe ishte me syzët dhe vendosëra. Po. Si të duket vetja me flokëzi? Normale, vitë... Se tani... Vitë të duket vetën... Shkjo, dëbora bje në male, thomë, po.
Kur e shikon vetën ashtu me flokëzi, është po, normale. Është nostalgji më vetë. Nostalgji për të kaluar normale. Po e bukur është, dhe edhe fëmijët kanë bukurinë e vet. Patjetër. Je bërgjysh? Po, unë jam bërë tre gjysh. Tre gjysh. Po. Kam imbes. Çfarë ndjesie është? O, nuk ka kënaqësi më madhe. Kam imbes 12 vjeçë. Bëhet tani tetor që vjen, por ajo është mjalt. Thonë që gjyshrit i bëjnë gjërat që nuk i kanë bërë me fëmijët e tyre me niprit. Tolerojnë shumë, vlastojnë shumë. Dashuria për fëmijët e mi ka kaluar te niprit e mbesa. Edhe më e madhe. O lere, po se. Edhe për një gjë që tatit nuk i tolerohet, nipin do të e më lere, se s'ka gjë i vogël është, do ta tolerosh. Po niprit aty i pëlqejnë muzikën? Thuaj që dikush prej atyre do të shkojë në këtë rrugtim apo thuaj sot koha? Nuk deri në këtë moment nuk po shoh. Shpejt është. Nuk po, megjithëse t'ja lëm kohës. T'ja lëm kohës. Shkoj me foton tjetër. Kjo është një foto e videoklipit më të ri që ka dalë dje. Çfarë thua? Po. Kur tikni do na lini këngën këtu që në emisionin e mëngjesit të transmetohet pastaj. Po, më nuk e di se si mund. Po. E zgjidhim. Ky ka dalë dje. Kjo është një instrument kavall, i thonë në Shqipëri. Nuk është klarinet ajo, po është një instrument shumë i mirë, shumë i dashur. Gjaka pak me cylën, aty. Po hiqet pjesa e hingës, hiqet. Po duhet ajish. Por me që ajo është duket më bukur kështu edhe ne jemi nga Rajsa, edhe kostumi popullor është gati i përshtatet instrumentit. Edhe vendosa që ta bëjnë këtë kështu. Po është një instrument shumë i bukur. Interesant. Dhe mua më pëlqen shumë. Shkoj me foton tjetër. Po videoklip, ky videoklip është njëjtë, është gjatë xhirimeve, gjatë klipit të ri. Zotrit e tjerë që janë me veshjen popullore të burrave po, janë nga zona ajo. Po grupi i Çimit janë këta. A janë të janë po, grupi i Çimit sa grupi i Çimit. Sazet e Frëngovës. Ja. Sazet e Frëngovës. Po, po Frëngova me Rajcin janë shumë afër. Po janë afër dhe kanë shumë gjashmëri me traditën. Misi dhe shumë misi pafund. Shumë gjashmëri me traditën. Shumë me foton tjetër. Këtu jemi në një event, një event që ka zhvilluar Ledi Produksion në orë. Në orë? Në orë, është Sofra e Toskëris. Sofra e Toskëris? Jo, është gabova, është kënga ime. E tituar kënga ime. Sepse janë shumë foto. Ti ke qenë pjesë me instrument. Ka marr pjesë po në instrument këtu. Kuptoj. Shkoj me foton tjetër. Në çfarë viti është apo? Kjo është viti 2022. Ecim? 2022 ka qenë. Në fakt do doja që të kishe nëse kur isha ushtar kishe një foto me instrument më kështu do. Jan vitet largta, jan. Ja vështirë gjej aparatet. Është vështirë. Kënga ime. Po. Është i njëjti aktivitet? Ku jemi? Ky po ky aktivitet në orë është zhvilluar. Në orë. Po. Ja vjet shumë i bukur, ku mirë pjesë shumë shumë këngëtar. Në orë ka shqiptar, ë? Shumë. Jo shumë. Ka lëvizur, por edhe ata që thonë që nuk jemi shqiptar, që jemi turqelin, thonë janë shqiptar realisht. Po. Ka. E ka rrojtë pra mbushet salla nëse bën një aktivitet në orë. Po. Shkoj me foton tjetër. Tu jemi strup, sa duket drini mbrapa. Jemi në strup me një këngëtare shqiptare amerikane, nga Prespa. Del më mbrapa ajo fotoja tjetër më duket, mos gaboj. Shkojmë edhe me atë foton tjetër. Pra janë momente të xhirimit të një videoklipi. Përgjithsisht videoklipet ju i keni xhiruar në Strug dhe në Ohër. Përgjithsisht videoklipet ju i regjistroni Strug, Ohër, brenda këtyre zonave që kanë dhe bukuri, besoj edhe. Videoklipi normale që kërkon gjëra të bukura. Peisazhe të bukura natyrore. Akoma më tepër kjo pjesa e folklorit. Doj natyrë. Dhe neve hidhemi për të gjetur, vim bërdat për të gjetur vende që ti përshtatet tekstit këngës, ose çfar po luaj unë sot, po luaj një instrumentale. Dhe ajo instrumentale që kemi luaj që ishte para kësaja, do shikosh se çfar vende është lojtur. Sepse do t'i shkoj ti, do t'i përshtatet. Do t'i përshtatet shumë. Më falin. Këtu jemi, si që thamë, për gjithë. Shkojmë edhe me atë foton tjetër, duhet të jetë një këngëtare në mes ku kanë dalë gjithë këngëtarët. Jo, është një tjetër që pak a shumë ngjasson me këto. Por kjo është një këngëtare shqiptare amerikane nga Prespa, jeton në Amerikë. Këndon këngë popullore. Stavi, këndon këngë popullore. Edhe ka goxha repertor dhe kjo. Keni bashkëpunime të shumta, besoj, me shumë këngëtarë. Po, kjo është dhe këndautore dhe shkruan tekste.
edhe këndon. Okej, okay. Kthehemi pas tek ajo fotoja që sapo na hoqë. A ke pish ta komentoj? Ktu jemi në. Ktu jemi në orë. Pse ishte kënga ime? Po, ky evenimenti që zhvilloi Ledi Produksion, kënga ime. Ktu? Ktu prapë jemi në Strug, në zonjën Lirie. Është e njëjta, shqiptaro-amerikane, po, që thatë pak më parë. Besoj një tjetër këngë e realizuar atje. Po. Kjo është Strugane? Kjo është, po, nga Prespa e Maqedonisë. Prespa e Maqedonisë? Po. Prespa e Maqedonisë. Ecim? Shkojmë me foton tjetër. Kjo është e fundit, besoj si foto. Këtu është një çmim, një titull nderi që ti e ke marrë nga kryeministri i Shqipërisë. Jepet zoti Destan Meftari. Po. Nuk e kanë shumë njerëz besoj këtë. Po mendoj se kanë, po shumë njerëz jo. Ata të cilët janë marrë me... Ne jemi munduar të justifikojmë punën tonë me punë, me atë që ne dim, me atë që ne dim të apërcilim ke brezat që do vinë, asa ne do kemi, do imi në formë. Kjo është ajo. Adhe... Më shpresoj që fëmijët tu mos të thonë që babë pot neve, si s'na kështë nëzirë një foto atje. Kështu që ne i përshëndesim fëmijët tu, dhe se më ishtë i urëhem shumë suksesën. Falemderit, edhe ti falemderit, stafi tuaj. Pashkuar të këfalenderimet. Shiko, e përmenda pak më përpara sofrën, konakun e Rajcës, ti do të vazhdosh, the që do të nisni punën të vit për të bërë të mundur përgatitjet e këtij viti, kur mund të mbahet? Në muajin prill do filloj, po besoj se deri 10 ditën e parë të muajit maj do ta përfundoj. Tërësisht një iniciativë personale, ju mbështet dikush në këtë aktivitet? Në këtë aktivitet bashkia, ministria, biznesi. Thjesht nga xhepi tim. Çfarë ke parë? Tek e para. Tek 2021-shin. Kur u bëm në 2023-shin, na ka mbështetur bashkia, aq me sa ajo mundsi pat. Di që kryetari bashkisë është njëri shumë interesuar për folkun rajcar. Biznesi? Për traditat tona. Biznesi pak në ka ndihmuar. Por nuk di si të ta shpreh këtë. Atyre që ju drejtuam, në ndihmuan. Do t'i shohim si vitës këtyre tjive. Kështu që unë besoj që bashkia e Prenjasit, sepse nuk është vetëm bashkia e qytetit të Prenjasit, por përfshin tashmë një zonë si që është Rajca, me i tradita shumë të mëdha, do duhet që të vazhdoj mbështetjen e saj. Ka mbështetjen që kryetari bashkisë duhet ta shtoj pak më shumë pjesën e buxhetit për të mbështetur, edhe pse ti thej që na ka mbështetur. Unë mendoj që nuk është kurrë mjaftueshëm të investosh për artin dhe për trashëgimin e brezave në këtë rast, kështu që do duhet ta bëj me një vëmendje më të madhe. Ashtu siç unë di që biznesmen rajcar ka kudo, edhe aty ku jetojnë sot, do duhet që të mbështesin aktivitetet të tilla që realisht nxjerrin pa vlerat e një zone, se pa to nuk do të quheshit mbas rajcar. Destan, artin me që konaku i rajcës tash mori rrugën ligjore, formën ligjore. Do ketë ato linjat e veta, do ketë numër e llogaritës vet. Ka jo ngritur komisione për atë punë. Po. Që të mos mendojnë ose të krijojnë iluzionet e gabuara atë mendim që ne dhamë 5 lekë ato tipo nuk e din ku shkuar. Ka një preventiv që bëhet gjithmonë për aktivitetet e caktuara, nuk është se është aq. Unë kësaj duhet të ruajmë strikt, kam ngritur një komision aty, kam ngritur një grup pune që do që janë përfaqësues të tyre 5 lekave që dikush mund të dërgojë një emigrant. Do drejtohemi në biznese, si shtam, do drejtohemi edhe institucionet tjera. Që besoj do të... Po e diçka më të bukur. Do t'jenë... Unë vazhdoj të ngulmoj ta bësh jashtë. Realisht do t'jetë shumë herë më bukur nëse do të bëhet në një skenë natyrore. Normale që po... Dhe që do është ta shëtisë. Jashtë është diçka më bukur, mund të improvizosh... Mund ta bësh edicionin e 3 jashtë në zonën tënde, po edicionin e 4 do duhet ta çosh në një qytet tjetër për t'i prezantuar atë qytet traditat që ka zona juaj, për ta çuar në Strug, për ta çuar në Orë, për ta çuar pse në Korçë, në Gjirokastër, në Tiranë, kudo tjetër. Dhe do të ishte shumë interesante. Është bukur, por është më interes, por është financa. Ç'është financa? Buxheti ai që i bulon këtë punë. Destan sot je 64 vjeç. Po.
Deri ku e ke ndërmend vazhdosh e parë një ti biesh klarinetës, por vazhdosh me muzikë. Do të bëj një instrument, një klarinet, derisa të ke frymën e fundit. Derisa të mushkëritë tua, domthonë, derisa këto mos funksionojnë më atë, është. Por gjithsesi momenti që ato nuk funksionojnë më, funksionon mendja për të bërë aktivitete të tilla siç e shkon aku i rajtës. Ajo po. Faleminderit shumë që ishe me mua sonte. Faleminderit juve, respekte për stafin tuaj. Bëfshi gjëra sa më të bukura. Shpresoj. Faleminderit dhe u miq që ndruat me ne në këtë intervistë me zotin Destan Myftari për të folur pak për muzikën, për disa aktivitete mjaft interesante të zhvilluara prej tij dhe sigurisht për bashkëpunëtorëve të tij. Shpresoj shumë që Konaku që janë duke përgatitur të dalë edhe më i bukur këtë vit, pra në 2024, ashtu si shpresoj që institucionet, e di që ministria nuk i ka mbështetur deri më sot, por shpresoj në të ardhmen, edhe pse ministria mbështet shumë aktivitetet që edhe njëherë nuk është se ka një vlerë të madhe, të tilla folklore duhet mbështetur, bashkisë, prejensit, biznesit atje pse jo, vazhdojnë mbështetjen këta njerëz, sepse realisht po bëjnë gjën e duhur me zonën tuaj. Faleminderit edhe njëherë, natën e mirë së bashku.